Këtë banor të këti fshati, se so po ja vlen me omor me prodhimtarin e rushit, e pastaj duna me shku të kryetari i komunit, zotri Bali Muharremi, edhe me pyte dhe ato se so i ka përkra këta banor të këti fshati, edhe se qka ka me ndu me bo për ta vitin tjetër që me i fuqizu kultivimin e rushit. Shihemi. Personin e parë cilin e takova këtu në Samadrexh është zotri Bajrami. Ndërrum, am të regan qysh po kaloni këtë sezon me rësh. Sot keni mujt me kultivu edhe qka dalon këtë sezon për atyre të kalumbe? Po qëtër këtë ka dhe dogin, që të tjetë mjetë. Qëmi vëtë shkëtë, që vërë jasë së po parë në janë jërë. Për para, zinë pasë të vërë në dhe mjetë. A tash nuk keni ndaj farë sigurimi, edhe nëse ju prishen, do me mbetet të kjo? Ja, të na, kajtë. Qëve që kjoj kajtë tonët një, si një kokre me hongë. Po që shukon për pora, kjo fshat, a e një morë gjithë dëherë me kultivim të rushet? Gjithë me rushet. Po, veç kemi shqit në Prishtin, Frizaj, qak edhe në Huqetërni kemi që, po do jev, qak edhe në Shkup kemi që, po ka pas vlerë, ka bo parë atyre. Se me rrush, me me konë, me që ato rrush, me rrush, kemi marru shpija në të ku. Me rrush, kemi bu martese, se atyre ku martese të mashtia. Po. Ta është me rrush, veç me thonë, që të pisa bojt, që ato ka tërgoj dhe i konë, ku ku me luta bojt, me lutë, a për marsh. Që që të shuqë i vetë. Po, a keni në event ku mundi me dërzu rrushën? Hyqë kërkonë. Apo veç me eshit ju direkt? Dijit, për pari kim pas pëzërume të konë të tuarek, në shtetë ditë pëzërume të tuarek e se konë i pari. Po, të është veç ishtu rrugëve që përnë. Veç rrugëve? Të është me shkua të privat një që, se për të rrujë e zajta merë 20 centë të tjelë në shenë vëllë në to. Të është një misjelë e rrushë, me dërëzëshme 200 mire për ato Moskofinë, po shkujnë 400 shpenzime që po stërpikjene, po punohane. Po sa e vështirë është me e kultivu rrushën? A duhet shumë kujdes për to? Duhet. Ne punov shkije. Si jetë 4 herë, si jo lehme ka stërpikë rrushën. 4 herë a 5 herë. Edhe ka përqëmë. Edhe i lëqët nuk në të shkëmë. Edhe... Edhe... Ka livrë unë, i që bobe frizët e tonë. Atëherë... Që tu ka nërë dramat, i rrushë kanë morë në kanarë, në unë i pazojët kanarë, prej Sloveninës, prej Kroacijës, kamionet janë moshë që të gërëtë, që të gërëtë, që të gërëtë, që të gërëtë, që të rrushë. Dhe dhe të keni mri me jetu prej rrushët? Pa, të i rrushë kemi jetu. Po, kemi fjallën për para? Për para, të i rrushë kemi jetu, për rrushët tonë e bo, shpija, tokë, kemi bëllë. Këtë për rrushë. Ndërso ta është s'ko kërgjë? Sa më dërgjë akonë zonë, rrushë që këj fshatë. Së më rrushë, këmë pinë e përbishtë në dishtë dhe katundet, të edhe të elmojnë dhe. Êshtë vajnë e përshtatë që më përkullitim të rrushët? Në rrushët. Në rrushë që të më ka fotografu Balia. Apo jo për kro në këtë drejtëm? Balia shumë të regohet. Dash me ditë, unë e lagu që nësë morë për komunët. Po ka për kra shto fshatin kretë, që është shkolla ku përmaron ati. Rrugë dhja shumë në kocë ka kretë, bëdo përbara sa më dhrajë që të ndirë që për i ti. A më kështë adhonë të rrush mja që në Bali Muharremit për i teje? Falënderit shumë. Kontribu. Edhe e rrushët të ashtë nërë nërë e këtë. Falënderit. Njëra e rrushët të nërë dhe e këtë. Ta është përshkojmë për këshyrim pak vreshtat e pastaj ndoshta të kryetari, Bali Muharremi. Qënë po të amoj, kisën? Unë për të amoj kisën. Ja, ti që ti. Ti për janë qënë, jo në. Po me një gojë për kretë. Ja, se s'po të mundojnë ashtu shumë. Mërë një. Jo, mëse për mundojnë a kretore në ashtu, më angër shumë omel. Jo. Ja, për morëm qështu. Jo, për mërë një gojë për. Një gojë për hajtë, për morëm një gojë. Përvec që janë shumë punëtorë, banorët e Samadrexhës janë edhe shumë bujorë.
Ju këtë qajtë? Unë jam i Klines. Po, Klines Begot. Atëherë po e morëm na një... O, pas ka shumë blit. Më shumë e i largu që thu. Prej Samadrexhes shkojmë të kryetori Balimu Harrimi edhe... Ja qojna që të gojbe rosh prej banorëve të Samadrexhes. Azi Balam, falinderit shumë. Mersi. Zoni Rosh. Sa është njërëm të komuna, ta shkojna në zyret kryetorit edhe t'jallojmë këtë dërat të bukur. Për shëndetje. Dhe... A kam thonë me prabu këtu njëra? A? A kam thonë me prabu këtu njëra? Po, po shkojmë të i zotë i shpisë, ta një këtë jëmë. Po. Shëndetje. A po të një rrush në sori. A kena kryetorin këtu? Po, po, po. Shëndetje kryetor. Shëndetje. Ko më ardhë me të pru, rrush. Rrush? A talo që të? E të kojtë e një. Shëndetje. Shëndetje. A i mirë. E që ishë bërë rrush këna sare, ko jo apë më rrush këmë në alësira. Ku që një më që këndi pru? Po, thash më zvi dur thot. Po. Se është rrush e sare, ke së dhe këta. Që që do të kërku e të farësie ka, se ka është një interesant. Shumë e, e ke shien e mirë. Një sa madrages. Që ka që sa këta? Një një rrushet që që ka sa madrages, që ka për shumë së Dëlçani. Që ka Slapozani, që ka Suareka, që ka Biraqe. Do të dalën për i vendit në vend? Shumë dalën, pra shumë se ka një aromë shumë të mirë. Aha. Edhe besoj që kemë gjithë cilë matë mirë në Kosovë se për këtë rrushit. Unë në vendet tjera këtu në Suharik nuk kom provu rrush, do të ke hera por që provuva këtu, a mu më do këti për jombel edhe një shije shumë mirë, po edhe aromën që e përmendet. Por me të ndajtë në shikim rrushin kjena njerës e Suharikës. Krejtë tambel dhe janë të krejtë. Krejtë tambel. Edhe shumë bashkëpunus. E ka jo ardhë dheja për rrush? Po të posë parasysh që jena në sezonën, veç në fund sezonës në shtatë dvjeljes rrushet, dhe ashtu me ardhë dhe me të pytë ty, po edhe kultivusit e rrushet të nësuarik se që shka shku gjithë kësë sezonë. Me të vetësia të koni sezon jo fort e mirë për vërstarët, për asyjë se ka pasën, njëra ka pasë shumë shi, mëse e shkon problem me mbrojt rrushet, po disa kanë arrit me mbrojt, disa jo, po që e shkon konë shkon paritet. Po. E kush ka mujtë më dërgu këtë rrush? A ju e keni blerë rrushin e? Jo, këtë rrush ta ka dërgu Bajram Hoda. Baba i dëshmorë. Baba i dëshmorë. Shetë rrush të shku rrugën për aves ka anë e majtë. Po. Me ka pështë barë? Feks. Me një fëtyrë të vrasht pak pa rrugë? Feksaj. Atërë, masë më pas ka që rrushin, shka me që, ati shka me që. A, prit pak. Prit pak. A mujna me tërgu të ashtë shka për sëri? Po. Me këthu edhe një herë. Atërë, pja, që të ka pështë pja qaj ati? Ose ju keni mja qu, ose u këtë shkoj, ta kemi në parë që kam me qështë të për që këtë pisë në barë. Ja, po ja dërgojën e, po ja dërgojën tash po e kry për rësin, edhe anej edhe këninej. Edhe nuk po besoj që kishë mujtë me gjithë një dhëratë matë mirë. Po që këtu mu ma ka dhënë dikush rastësisht, na neve kemi disa pjesë duke që në e bilë, për në zërë më ndohë me ato me dhëruë në andë në po, kryetar, Zotri Bajram përmendi punën e podrumeve të rrushit. Po. Tha që përpara kanë qenë funksionale tash ju. A keni mendu me i aktivizu ato për sëri? Si që, me thonë drejtën është të vërtet që në sistemi të ka pas podrumi rrushit të kontë në Suarek. A mos në i ka ndodhë privatizimin në vitin në 2007, edhe pse ka pas probleme, po besoj që të armën me stimulimin e Ministrisë Buqësisë, me stimulimin e drejtëria jonë që është të prezent, është mirë me stimulu, për asyjë se më të vetit është një problem shumë i mjësari, edhe që ka shikjen treg, edhe që mund më përdorë edhe verat e mira, edhe alkoholit e mira për rrushit, po kuptohet që është rrushit rrejtës. Plësit që ka pas drejt, dhe më honë që në fund që ka tjetë rrushit me dërzu edhe me shvizit maksimum. Po, sa keni mujtë ju si komun me i subvencionu këto kultivus të rrushit? Që që, me thonë drejtë, njëra kom dashë më morë një vendim këtë vetë, po ju din që bëgjeti bëhat një vitë ma herët, dhe si kam ditë që kemë pas vërshësit, ma herët, pra ditë të vitë edhe kemë pas një fond emergent, e masën e ku ka pas nevoj, kena pas për shumë vërshime, ma e kena stimulu, ka pas jorët, ma e kemë stimulu, e këtë vitë s'ke mujtë me gjithat kodë, dhe pak kodë është pak problem. I mundu në rëthona tjera me stimulu bëjsh për shumë, me pajisje bujësore ne dikon kemë arritë të këta kemë bëgjeti një milionerën bujësi, kështu që qdo vetë mundohë me nda edhe mishë të mëllu bujësht, po është dhe pjesë, në kemë mësi për një arkrejtë. Në kuptushme. Po gjatë sezonës të re, qëka keni menu me i subvencionu? Qdo herë mundohë me i bujësis nga një rëndësi, edhe pse për shumë të qumështë në subvencionojnë si komune dikon me 300 gjithë, ata që përdojnë, do më honë që dërzojnë qumështë, edhe pse kanë stimulimin nga Qeveria Republikës Kosovës nga Ministria Bujësis. Mundohemi me pajisjet bujësis, me multikultivatora, me freza, me stëpakse të
këtë pleut artificial, vazhdimisht i mundu me nda, për sistemin ujtjes, dhe më thonë pik-pik, me kanale të ujtë këto, ja, dhe më thonë ma shumë të qësi, për saj përket edhe maqina për strëpike në vrejstër, për shumë. Po, vitet ashtë, nuk mundohem me gjithë me dëgjimet publike, kërkeset të një dohet me kryo dhe minimu. Kemi një numër mjaft aftë matë të firë mjere dhe femra, dhe më thonë, dikun 15 që i stimulojmë, më shumë interesant që kërrojnë për më sajtës. Po, vazhdo mirë, do të arritim budgetin, do të mundohem me stimulu hapin në rrugë foshore, me shku shumë afër, për shumë, të arat e tyne, visë dhe malore kuptuat, për me gjithë turizmi të enë, arsyet kërësor. Ploku Bajram në tha dhe që maherë, do thotë, a i më tha kërëm konën e në moshë tonë. E kështë fjallën për mu, që kanë mri me dërgu rushën dheri në Shkup. So ko fuqi, so areka që me kryu eksport rushit, do thotë me e qitë jashtë Kosovës? Shë që është e vërtit që përpore, sidomos edhe Samadraja, së Dënçani, edhe Slapoçani, kanë qurë rushë me shite dhe ndërnisë për shama në atë kohë, është rrugë edhe me grunë edhe me misër, kanë qurë me shite rushë edhe në Brezovisë në atë kohë, kuptohet. Mirë po, tash ka arë teknologjia informative, ka nërë mjetë telekomunikacione dhe ma nuk ka peshë së kur përpare që ka posë, pra si se rushë shite edhe në Sarajevo edhe në Prishtinë edhe në komunat e Kosovës, përse që nuk ka me pasë mësi me quma, nuk ka nevoj me quma është dëmisa shumë mirë. Po, do të thëtë, po dhu, me jafton me mbullu të regu në Kosovës? Pa, me jafton, po do të me punu dhe shumë, po pasë dhe shumë hektarë të rritë vrejës dhe për me mbullu teritorin e Kosovës. Sigur. Qëllimi është kryesor që sa ma shumë prodhojmë që së mjashtë mos të blejmë, këtu është qëllimi kryesor. Kryetar, faleminderit shumë. Faleminderit edhe për ju. Faleminderit për bashkëpunimin, ishte kënaqësi. E tash, jemi na kthyer pat në Samadrogj. Jam kthy për me dorëzu plisin, tek zotëri Bajrami i cili, halo, se që po shihje, dhe më thonë, është këtë të provu me shi të rësh. Nuk isha dita sënë, më dëndë se ke rastësi me gjithë një dhuratë të matë shmume për zotëri Bajrami në sesa plisin këtë simbol tonin i cili na dalën për e kretë popujve tjerë. Gjithashtu morën vesh që zotëri Bajrami është edhe babo i dëshmorit, pra një dëshmori të luftës e fundit në Kosovë. Shkojmë edhe më dhuratën. Zotëri Bajrami e lodhë, u këtheva, po ju thotë, që të plisë ta ka që Bali Muharremi, kretori edhe të ka falenderu për rushin që e dërgumë. Një falime njerës, po si, rushin se që që të kërë. Se? Një kontraktive, që shë dofsh. Pse më bom plisën? Pse më bom plisën? Si jem patriot. Që dhe më thëmë patriot? Unë i 18 vjeqë, në buë këte Milon Gjori që një poqet bobo të gjallë të angaldojnë. Kemi njësë me së dalë në Shqipënje, edhe në kanë zonë, edhe këmë të lirë në vetërën stanitës, edhe në udbë për zërenë, që ku më shokin këtu, ato në zhokë e kanë ngërë qështu, pja të të ditë pa qefat. Na... Mu më ka thujë bërinën këtu, në shkjellë me shqiptarë, konë. Na morën vesh që i edhe prindit dëshmorit. Po, po, prindit. Edhe po që ato të është më tamë. Që është e një kërë djali vendosi me u bashku ushtrisë lirimtare të Kosovës? Po që është me thonë, na kemi po të dy kemi të vranë. Unë që ato kam pas që më ka majtë, që të është për të këllë dhe drogëri pas, për bërë në të më. Një unë i këshu me pite me kumëllë, për më të jetë e kështë gjithë, ka një këshu pa një kumëllë në garë, e dhe të këllë në këllë, e shka për këllë në të më, e dhe është që shumë ka gjithë këllë. Më tërështë më thonë, sot ju po thoni, po për njëve në ka gjithë. Gjalli i shala zbot lukta po. Shala. Indrumu në po të falenderoj shumë për kohën edhe për rushin cili na dhove. Edhe shpresoj që vitin tjetër keni me pas një vit shumë atë fritëshme edhe matë begatëshme. Shpresoj që të shihemi për sëri. Kaq nga Samadrogja, kaq nga Suharika. Shihemi në vendet e tjera. Ishdashur, me këtë material për përmbyllim edhe Studion A për këtë pasdit. Faleminderit që shoqëruat me neve, faleminderit Arbrit shumë që ishte bashkë me ne sot, dhe faleminderit shumë Bukur Group, Bukur World, që u përkujdes për veshjen time dhe që gjithmonë janë ata të cilët më bëjnë dihem rehat. Shihemi nesër nga ora 17:15, natën.